Me çfarë lidhje tjetër përveç se me punë të brendshme të saj? Mund të më thoni për shembull se unë nuk mund ta pranoj dot që Holanda është më e vëmendshme ndaj standardeve se sa Suedia, Finlanda, Gjermania, Franca e të gjithë në radhë. Unë këtë se pranoj dot. Nëse do të lidhej me çështjet e brendshme atëherë edhe për Maqedoninë e Veriut do të jepni një bllokim. Jo. Do thoshin që meriton dritë një shile. Jo. Jo, është pak më e komplikuar se kaq, por këtë unë s'mund ta komentoj publikisht. Është pak më e komplikuar se kaq. Në qendrimin e Hollandës influencon situata e brendshme në mënyrë shumë të qartë. Përveç se Hollanda tradicionalisht ka pasur gjithmonë pozicionet më skeptike në raport me vendet që janë afruar. Ama, merrni shtypin hollandez. Merrni shtypin hollandez. Me që jeni gazetar edhe jeni të interesuar për Hollandën. Shikoni shtypin hollandez. Shikoni prej sa kohësh shqiptarët përdoren si gogol në Hollandë. Merrni. Me një shikoni artikujt që flitë për banda shqiptarët shpartaluara edhe pastaj kur lexon përbërjen e bandës, janë dy shqiptarë edhe janë 12 tjerë që janë nga holandez, të belg, të maroken, të polak, e ku dion. Është politike, është elektorale, Hollanda ka zgjedhje në mars. Sa për djeni të vitit tashëm dhe bëni dhe një studim tjetër, shikoni kalendarin e zgjedhjeve në Bashkimin Evropian, vend për vend, shikoni qëndrimet e vendeve në raport me zgjerimin. Do shikoni që nuk janë pa lidhje njëra me tjetrën temperaturat e organizmit vendeve të caktuara kur vjen puna tek zgjerimi në raport me kalendarin e zgjedhjeve. Por thënë gjitha këto, unë mendoj që duhet të presim deri në fund dhe nuk duhet të bijem pre e këtyre lloj lajmeve që janë shumë të pjesshme